hopla, hopla. Miq të dashur. Hej, përshëndetje. Sa shpesh ju ka ndodhur që të ktheheni në shtëpi të lodhur nga puna dhe ta gjeni shtëpin tuaj në një gjendje katastrofike? Çdo ditë, 3 herë në ditë. Do doni që të kishit, po themi, një diçka, një qenie, një krijesë, një robot, nuk e di se çfarë, që të bën ta punën të shtëpisë. E keni menduar ndonjëherë? Si për herë, më çojnë në gishtat tek Aladini, kërkojmë tek Aladini, shikojmë tek departamenti i fshesave me korrent. Nuk është se marr vesh shumë, po themi nga lloje të ndryshme të fshesave me korrent, di disa gjëra bazike, po marr disa lloje të ndryshme që ti provojmë. Do t'i bëjmë një unboxing, do t'i bëjmë një shkutizim, do t'i nxjerrim nga kutia një për çfarë mund ta shërbejë njëra, për çfarë mund ta shërbejë tjetra. Pra kemi 3 lloje të ndryshme të cilat kryejnë funksione të ndryshme. Kjo edhe kjo kanë funksione pak a shumë të përbashkëta me një diferencë për sa i përket fuqisë të thithjes. Ndërkohë, kjo ka funksione krejtësisht të tjera. Objekti i parë është i markës Ariete. Në fakt unë jam zhgënjur një herë me një objekt të markës Ariete sepse kisha marrë një blender i cili më zhgënjeu jashtëzakonisht shumë. Por ndërkohë kësaj rrade kam përshtypjen që pritshmëritë janë shumë të larta. Ariete duket që ka përmirësuar, dëgjoj llafin tim herën e fundit, kështu që çfarë llafi të kush dëgjon ti. Le të shohim se çfarë ka brenda. Tamam e ka emrin Steam Mop. Pra e përkthyer në shqip është shtup. Ka këtë leckën. Okej. Kjo është pjesa qendrore, hidhet ujë normalisht, derisa është me avull, duhet të hedhësh ujë që të konvertohet në avull. Ktu kemi disa koka të ndryshme. Këtë pajisje ju mund ta përdorni për të pastruar sediljet e makinës, kolltukun tuaj, parketin, për të lartë të nxjerrë yndyrnat që kalcifikohen tek soba juaj. Ore, mirë dhe ishte të kishte manual. Manualun këtu. Kështu që me intuit, ne do ta asemblojmë gjithën. O lënë sa të bëj 10.000 lek benzin. Ti ka vesh shumë të mira për të lozur fëmijët, nëse nuk donin ti blini lodra fëmijëve. Po kjo. Ah, kjo që nga për xhama. Kjo që kam hap lavazhër. Kam di lidhe. Kam përshtypjen asemblimi bazik u bë. Bishti është i zgjatshëm. Termostati, pasi kryen punë, këto shtupat futen lavatriçat dhe lahen. Kjo pjesa këtu u gërvishta. Për të qëndruar, qëndron vetëm këmb. Kësaj kokës i shtohen koka të tjera. E koka në e trupin ja. Nuk u vranë. Është për të pastruar tip kaloriferësh apo ngrohësesh. Tek lavamani. Kjo që nga për tip tenxheresh. Divanët, pe shumë lehtë. Tani do të kalojmë tek fshesa tjetër me korrent. My precious. 4.1 kg, 2000 watt. Tu është shkopi. Kemi tubin. Është 4. diçka kilogram. Është vetëm kaq, domethënë ngrihet me një dorë. Ktu ka dhe këtë kokën e cila shërben për sipërfaqe të ndryshme. Ka dhe kokën kryesore. Për të gjitha sipërfaqet dhe jo vetëm. Tani për të pastrove ti duke parë komshiu në sy, i shkon aty te kopshti dhe ja bën kështu. Lahet në ujë të bollshëm. Më pëlqen. Produkti i radhës quhet ETA dhe ka një shkrim që thot nga 1943-shin, pra kur njerëzit e kishin mendjen për të luftuar dhe për të mbyllur luftën e dytë botërore, këta të ETAs mendonin për të bërë fshesa me korrent. Që fshesa ka kapacitetin 700 watt. Është ekonomike, kur 1.5 litra pluhur mund të fusni këtu. Siç e përmenda edhe në fillim, edhe Hooveri dhe ETA janë shumë të ngjashme në përdorim. Pak më i rëndë se Hooveri. Wow. Të ngrihet kjo. Kapot njëjti, morë këto kopjojnë njëri tjetrin apo çfarë bëjnë këta? Ti. Ka filtrin sipër i cili hiqet. Që çat vris kamerën. Shkon diku tek 72 decibel, gati. Diku te 80 decibel. U bë si film horror. Është diku te 55 decibel. Do të thonë unë jam më i zhurmë shumë se sa kjo pajisje. Ka ardhur momenti për të provuar fshesat me korrent se sa eficiente dhe se sa deficiente janë. Kështu që do të provojmë të parën. Ka ardhur ky moment i shumë pritur që ne mund të bëjmë pisë me qëllim. Rastisi që na ra pak miell. Ua, po si ndodhi more, që na ra kaq shumë miell nëpër shtëpi. Ky është niveli i parë. Më pas do ta provojmë me diçka tjetër. Fshesa e parë me korrent që do të provojmë është ETA. E ndezim etëm dhe të shojmë se çfarë është në gjendje që të bëjë. Kjo ishte performanca e etës, pati disa probleme, unë i provova edhe me furçën e ngritur dhe me furçën e ujë. Ka akoma mbetje, kjo është maksimumi performancës që mund të bëjë, pa tjetër që fshin shumë mirë, por jo aq sa çdo doja unë. Tani, ose unë nuk di të fshi me fshes me korrent, gjëra pra që ka një farë relievi, kjo nuk është se kishte ndonjë performancë shumë të madhe. Okej, bëjmë të njëjtin eksperiment me Hooverin. Fshesa e dytë me korrent, e cila do të provohet në po të njëjtën situatë siç provuam edhe ETA, do të jetë me miell, edhe gjithashtu edhe me disa drithra, të shohim se sa lehtësisht do t'i pastroj. Ua, si na ndodhi që ne u bëm prap
pisë mëre, po qëfar bëm me kështu mëre, Okej, okay, atëherë Hoover i pa diskutim që shumë më i fuqishëm sepse është 1300 watt më i fuqishëm se sa ETA dhe pa diskutim që thithjen e ka shumë më të madhe. Wow! Atëherë që Hoover i bën një punë shumë më të mirë se sa ETA, tani ka ardhur momenti që të provojmë Mop Steam. Gjyshet tona do ishte shumë krenare nëse do të kishin një pajisje të tillë në shtëpitë tyre në kohën që pastronin dhe i bënin duar gjak realisht me ato tre këndshat kështu me atë leckën që hidhe, ha? Kështu që kam përshtypjen kjo gjë do ishte dhurata perfekte për gjyshet tuaja mbi të gjitha. Momentin që shtyp pra këtë rotaxhilën të termostatin, ndizet një dritë jeshile. Po, edhe kjo thjesht e pastron. E thjesht, kaq. Atëherë mendoj që ka ardhur momenti për të dhënë një vendim përfundimtar në lidhje me cila do të ishte fshesa me korrent më e mira nga të gjitha. Pa diskutim që një steam mop, pra një fshesë e cila është më avull, është jashtëzakonisht shumë e mirë, jashtëzakonisht shumë eficiente për shtëpinë tuaj, duke qenë se ajo mund të vrasë të gjithë bakteret, buburreca, krijesa të vogla të cilat mund t'ju krijojnë alergji, sepse pastrimin e ka maksimal, kishte një sër kokash të ndryshme që shërbejnë për sipërfaqe të ndryshme të shtëpisë. Nga ana tjetër, pa diskutim që edhe një fshesë me korrent e mirë do ju duhet. Mendoj që një Hoover bën realisht punë shumë të mirë. Fuqia e saj thithse edhe fakti që i kishte dhe ato artikulacionet si më të zhdërvjellë, ta futeshin në përvende, në përcepa, në përgjëra, edhe kur kishte për shembull siç mund të keni pislliqe të ndryshme, siç mund të jenë drithra në rastin që ne e provuam, mund të jenë në copa suvaje, mund të jenë në guriçka të vogla, Hooveri dukej sigurisht më eficiente në momentin që i kalonte sipër. Kështu që besoj ja vlen për çmimin dhe ja vlen për cilësinë një Hoover. Kaq kisha për këto tre fshesa me korrent. Miqdashur, mos harroni që të bëni subscribe në kanalin ton, sepse kështu do të keni mundësi që të shikoni dhe video të tjera çdo javë vim me surpriza të reja. Ne në fakt mezi presim që të kemi komentet tuaja poshtë, pyetjet tuaja, kështu që ne do të kemi mundësinë që t'ju përgjigjemi jashtëzakonisht shpejt. Për çdo lloj pyetje tjetër që keni pa diskutim, keni seksionin e komenteve. Mos harroni që të bëni like ose dislike, kjo i takon dëshirës tuaj plotësisht. Kaq kishim për sot nga Ungenti, miru pafshim dhe rishihemi javën tjetër.